Institucioni i avokatit të popullit po hetohet nga Inspektorati i Deklarimit dhe Kontrollit të Pasurive dhe Konfliktit të Interesit. Shkak për këtë hetim është bërë një kontratë që Toto Zani si avokati i popullit ka nënshkruar kohë më parë me bashkëshortin e tij, e cila drejton një organizatë jo fitimprurëse, lidhur me një projekt për inspektimet në burgjet e vendit me fondet e Bashkimit Evropian. Pra një kontratë lidhur mes dy bashkëshortëve që drejtonte institucione të ndryshme. Burimi konfidencial e bën me dije para një report se rreth një muaj më parë ILDKPI përmes një shkresi i kërkoi avokatit të popullit t'i vërë në dispozicion marrëveshjen e lidhur mes institucionit dhe Institutit Evropian të Tiranës, që drejtohet nga bashkëshortja Igli Totozanit, Marta Honorato, por kërkesës së ILDKPI-s, titullari i institucionit të avokatit të popullit, ende nuk i është përgjigjur. Projekti për situata në burgje shqiptare është dyvjeçare dhe është financuar nga Bashkimi Evropian me një vlerë për rreth 178.000 euro. Bashkëpunimi mes Institutit të Evropian të Tiranës dhe avokatit të popullit vërtetohet dhe në faqet zyrtare të kësaj organizate jofitimprurëse që drejtohet nga bashkëshortja Igli Totozanit. Po të hedhin një shikim në faqen zyrtare në internet, dëshmi e bashkëpunimit është dhe ky spot publicitar ku përmendet institucioni i avokatit të popullit bashkë me Institutin Evropian të Tiranës. Për çdo shkelje të tyre gjatë periudhës së paraburgimit, kërkoju ndihmë nga avokatit të popullit ose Institutit Evropian të Tiranës. Pas publikimit të lajmit, një report ka pyetur avokatin e popullit Igli Totozani konkretisht për këtë çështje, por ai pranishëm në grevën ishte për ndjekurve politik, ka refuzuar të përgjigjet. Sot lajmi është ky. Do kemi kohë edhe për lajme të tjera. Tani takoni LDKPI-s të verifikojnë nëse një marrëveshje midis institucionit publik dhe një OJF-je private krijon apo jo një konflikt interesi për dy drejtuesit që janë edhe bashkëshortë.